përfundimit të ndeshës, derisa palestra po zbrazet, jemi kthyer fillimisht me trajnerin e Raovecit Malinkov. Coach, congratulations on this win. I have to say you are on fire. A very good form on your team. Interesting game. The fans were here. Are you satisfied? Of course you are satisfied, but with which player you mentioned, Chris Ziu, especially? He was joker of the team. Congratulations for every player, especially to Edmond Cruzio, who was joker in this game. Thank you for these people. And I think we are play on every game better and better. Today, 95 points against this team, it's solid. Coach, you are still outside of that playoff position, but with this form, do you think you can manage to secure the playoffs? Yes, we are going step by step. We are going on every game to win. Coach, we have good schedules. We have two more games. We have good schedules. We are playing, I think, five or six games at home. Coach, congratulations. I'm not going to keep you longer. Good luck. Ishim me trajnerin Malinkov, pra i kënaqur normalisht me fitoren, përmendi Ed Kryziun që siç thash me atreshën në fund, ishte tha vetë Malinkov gjokeri i takimit, themi në fund, kur u nevojitën ato pikët të shënoshin. Derisa, përkundër që janë jashtë zonës së play-offit, prapë se prapë e mban gjallë shpresën se ka thot orar të kanë orar që i konvenon skuadrës Raovecit, ku do t'i luajnë nga 6 takimet 5 fundit në shtëpi. Do t'jemi në vazhdim me trajnerin Arbno Rifati, të cilin po e presim vetëm t'i përfundon përgzimet e ti, deri sa pra të bëjmë intervistëm edhe me trajnerin. Arbno, për pak ishte ndeshje interesante, më duhet them, në fund do shta vendosen detaje, thema e treshe e Kryziut, ku e ndali për 4 sekunda atë hovin. Çfarë mund të thuash për këtë humbje, ta them duan në fund? E para ja uroj ekipit mik Raovecit fitoren. Për çka vendosin ndeshja, është ndoshta pajtona në farë mënyrë që në momente kruciale ishin ato pikët e Edmond Kryziut, por mendoj që ndeshja është vendosur ndoshta edhe më herët, po unë nuk dua të flas. Ndoshta kupa është mbushur, e patë edhe reagimin që si vjet mos nga bëjnë ligë, Superligën e Kosovës për herë parë jam të shkuar me gabim teknik. Janë disa gjëra që ma nuk mund të lirohen. Jo mi shgënyer, jo për humbjen, jo për fitoren edhe spektaklin se dhe dhuruan për korekcin mishtë e Miga Raovecit, por për faktorën e tretë se e thash edhe mdeshen me PN. Por nuk dua të flasë shumë. Arbno, pa të kritika, po e vërtet tek gjyqtarët, por nuk më ndale me aty. Erdhi kjo humbje dytë pas asaj me PN, edhe pse jeni normalisht në atë pjesën e play-offit. Mirë po, sa themi në aspektin e motivimit të lojtarëve, kjo është një pengesë, themi, tek mendjet e lojtarëve këto dy humbje rresht. Asësi ne reagojmë atë kuro mos vështirë. Dihet, do kom thonë çdo herë që 1 deri në 7 secili mund ta fitoj. Kështu që nuk ka më befasi jashtë dritës nëse mund ta fitoj dikën. Por prapë thonë, e bukura basketbollit është se cila ndeshje të derbi, të përfundoj me numër çikuzve edhe ne sigurisht se do të reagojmë pas, do të nuk është asgjë, ne kemi ditur të bëjmë edhe 4-5 fitore rresht, mund të bëjmë edhe 3-4 humbje, normal, do të duhemi të jemi përgatitur, po një jam i kënaqur me luftën e ekipit tim që ne boni. Kemi një skuadër të re, kemi bërë disa ndryshime, e potencial një kemi mungesën e Urim Zenelajt, por tani duhet të të arrojmë sa më shpejt, prej nesër të vazhdojmë të punojmë të përgatitur me përndeshën të hajtët se ne kemi me të utën më zgabojnë në kuadër të Ligës Unike. Arbno, për fund, e përmendëm mungesën e Zenelajt, e përmendëm në transmitimin e kaluar, pritet ndoshta ndonjë përforcim shtesë gjatë kësaj pjesë ose para fillimit të play-offit? Jo, tani ju e dini që eshafati është mbyll, ne kështu do të garojmë deri në fund. Tyrell Williams është lojtari i cili po dëshmon që është një ardhje që duhet vlerësuar në skuadrën tonë, po po themi ka 2 stërvitje krejt, edhe jemi duke punuar në kushtet jashtëzakonisht të vështira nëse sa i surojë. E kështu që edhe nuk po mund ta kursej, a ka më katë për një trajner të thot të bëjmë një stërvitje me 60%. E kështu që me rikthimin e urimit, me komponimin e ekipës, do të jemi përsëri njërin dhe pretendentet për dy trofete mundshme të cilat janë,
E kështu që do të vazhdojmë dhe nuk do të dërzohemi. Me këtë që thatë për fund, do më thotë, ende nuk e dini kur do të ktheheni në Sezai Suroj, si mbas gjitha gjithë. Ju thashë edhe intervjisën e kaluar është punë, do thotë, mëshirën e Zotit të madhë, e kështu që si do që t'jenë kushtet, ne do të rikthejemi. Mo, nuk kemi mo dhe interes, lodhje të uthëm në Suarek, t'i shvillem deshet në Cisin, gjën deshe e luem se misafir, por prapo thëmë, liga është e gjatë, kampionati tani është shumë e fort dhe gjitha ndeshjet përfundojnë kështu, por dëshiroj që gjërat tjera të shkojnë ashtu shumë më së miri. Ata që ndoshta e dëgjojnë këtë intervistë din për çka po flas, pasi që kodeksi i trajnerit nuk më lejon më shumë të hinë ato. Edhe një herë, miqve të mi, falenderoj për mikpritjen edhe ju uroj fitore. Arnor, faleminderit, suksese. Ishim edhe me trajnerin e Prizrenit 16, Arnor Rifatin, e dëgjuat intervistën, do të shkëputemi shpejtu pasi programi i ngjeshur e ju pret kolegu nga studio Andi Logja me ndeshjen e Barcelonës kundër Osasunës. Deri në transmetimet e radhës sa i përket Superligës së basketbollit të Kosovës nga unë Nagon Radonici, natën e mirë, mirëmbrëmje.